Ka qenë një verë suksesshme sa I përket turizmit në të gjitha pikat turistike të Shkodrës, por mbetet sërish një vend që tërheq vëmendjen e të gjithëve, edhe ky vend është pika turistike e Velipojës. Dielli dhe deti kanë ndërhequr më tepër turist, dhe secili prej tyre ka kaluar një numër të konsiderueshëm ditësh, jo vetëm si turist ditor. Si gjithmonë, rekordin e mbajnë pushuesit nga Kosova, të cilët edhe këtë vit kanë pasur ditë të konsiderueshme të qëndrimit në këtë pikë turistike, por nuk kanë munguar as turistët e huaj. Kuptohet që turizmi I Rërës dhe I Diellit është një turizëm më masiv, është turizëm më I kërkuar, por gjithashtu edhe pjesa e Thethit ka pas një frekuentim shumë të lartë. Sipas të dhënave që kemi ne në zyrat e informacionit, kemi një rritje edhe të numrit të turistëve të huaj. Kryesisht turistët huaj janë më të orientuar drejt turizmit kulturor, padyshim, por edhe drejt turizmit natyror. Rritja e çmimeve ka ndikuar në një ulje të ditëve të pushimit të qytetarëve shkodranë. Po përsëri pushues ka pasur, megjithatë, pushuesit më të shumtë duket se mbeten ata që vijnë nga vende të tjera.